Pas ankesës së një banori të lagjes numër 15 pranë redaksisë së televizionit për gjendjen që krijohet në këtë zonë, si pasojë e mospastrimit të kanalit të urave të larta, kamera Adrianet u ndal në Porto Romano për të parë nga afër gjendjen. Përfaqësuesi i banorëve Bajram Mataj tregon se paguajnë rregullisht taksat, të cilat nuk thehen në shërbime. Ai thotë se banesa e tij ndodhet vetëm 20 metra larg kanalit, i cili është ndruar në një shqetësim të vazhdueshëm për komunitetin. Sipas tij, zgjidhja më e mirë do të ishte mbyllja e kanalit. Ne jemi 20 metra. Ata bëjnë biznes, fekale dalin këtu në kanal. Që mund të pretendojnë? Ne paguajmë pastërtinë, ne paguajmë gjenë, ne qarëmë në këtu, më vijem 4.000 calet, pastërtia vetë jetë. Kjo kanali, që koni këtu në filmojnë, kjo është bërë kanali, ne tërgë ne kam shpinë këtu. Tërë behari, fekale të këtyre të këtë atyre, e dhejtë mu për para deres. Jam ankuar në djetë dhe nuk qenë kohë njëri. Këtë duhet në bugarë se zbanë, se këtë nuk është i urejtë barë. Sepse këto mbushet të kemë ndejtë e dhe këto plera ujra. Ose të qajtë në mes, të futët brenda, dalë edhe mos dalë që bete e penjes për kërëtarët. Kur bje shikë këtu s'kallon do t'i gjithë komuniteti. Po kështu një drejtues automjeti, banor i zonës spitalës, shprehet se mos pastrimi kanalit krijon një pak probleme edhe për lagjen ku ai jeton. Po gjithmonë bëhet. Sa të bëjmë? Po pse bëhet kështu nga kanali? Po s'kam s'hapin asë i kanal. Po kena për spitalën, është blokuar tonë deri atje. Pra blokuar? Po, blokuar vazhdimisht, nuk është pastruar. Po s'u pastruar, dalin edhe kallomishte, zana, vetë veti u gjatë dhe, se blokuar. Zonat periferike të qytetit vijojnë të përballen me të njëjtën problematik, mungesën e shërbimeve, ndërkohë që bashkia e Durrësit vazhdon të mbajë të njëjtin qendrim. Taksa po, por shërbim për qytetarët jo.